Mirë, vazhdojmë tani me rrjedhën e programit të mëngjesit për ditën e mbarë. Jemi në minutat e rezervuar për mysafirët e programit të mëngjesit, siç ju njoftuam edhe më herët. Shtëpia botuese Magjia e Librit ka botuar paketën për parashkollorët të moshës 5-6 vjeç. Autorët e paketës janë Indira Huruglit, Sazenelaj, Valona Gashi dhe Maliqe Mulolli. Në studio kemi Indiren dhe Valonën. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. E thash para prakisht, po më pëlqejnë librat. Akoma pa ish fletuar, po duken të bukur, shumë tërheqës me ngjyra të mira. Ju rastësisht i keni përgatitur shumë. Na vjen mirë, faleminderit. Mirë, e tham që janë prej mosha të librat parashkollor 5-6. Po, të moshës parafillore. Parafillore, po. Çka më saktësisht përmbajnë? Po, e shoh këtu shoqëria dhe mjedisi, matematika, artet, shkencat e natyrës, gjuhët e komunikimit dhe jeta. Jeni tri bashk autore të këtyre librave. Sa ju është dashur kohë që të arrini deri te finalizimi i tyre, po fillojmë me... Është dashur kohë e gjatë, ne kemi qenë pjesë e procesit ndryshime në sistemin arsimor të Kosovës, duke u nisur nga kurrikula bërthamë, korniza, standardet e zhvillimit për fëmijërinë e ardhshme. Pri praktikës tonë, punën që ne e bëjmë çdo ditë direkt me fëmijët, në mungesë të materialeve të përshtatshme, kohë gjatë kemi hulumtu dhe kemi grumbullu materialet të ndryshme të cilat kemi mendu që t'i thurim këtë pako duke u bazuar në këto dokumente zyrtare. Dhe në ndryshimet që po i sjell koha në mënyrë që të kemi fëmijë sa më të përgatitur të marrin shkëndijat e para të mësimeve të diturisë me këtë thesar që na e kemi përgatitur për ta, në mënyrë që të kemi gjenerata ndoshta pak më të përgatitura për jetë dhe për punët e ardhme. Indira, keni provuar para prakisht që ti testoni fëmijët përmes këtyre librave? Po kemi provuar gjitha përmbajtjet që janë këto libra në fillimisht, ndoshta gjitha jo, vetëm shumicën prej tyre e kemi provuar me fëmijë kësaj moshe, fëmijë familjar, edhe gjatë vitit kaluar, për shembull me fëmijë se edhe unë dhe Valona punoj me këtë moshë dhe kemi pas mundësi që pjesë nga këto që i kemi planifikuar të jenë këto libra të prati praktikojmë edhe me fëmijë kësaj moshe dhe të shohim se sa janë atraktive. Fillimisht sa janë atraktive, se ne po flasim për një kurikull të re, cilë është e bazuar në kompetenca, ku aty përfshim për posë përfitimit një orive, zhvillim shkatsive, të qëndrimeve dhe vlera. Pra nuk është vitëm se për mes të një libra fëmi do të përfitojnë disa një uri, por është pak më e gjërë. Gjitha i kemi provu, në qëllimin kryesore kemi pas që këto përmbajtje, këto aktivitete kreative, t'jenë t'larmeshme, t'jenë interesuante për fëmi, t'nëzisin kureshtjen për me njoft vetën, mjedisin, natyren, rrethin, e shumë gjera të tjera. Që është aja thonja që një liber nuk duhet gjykuar nga kopërtina, ati më duket në këtë rast bëtë për jashtim të këfëmijët, është ajo para që ju bije në sy, sidomos kërë jenë parashkollorë dhe parafillorë. Tha që jeni edhe edukatorë që me vite punoni me fëmi, edhe librat jenë vlerësuar lartë nga recenzentët Gjavit Regje, Besa Luzha, Selim Emeti, kanë marrë lavdata, por shpesoj që edhe fëmijët kanë me pas shumë të letë që përfitojnë për këtyre librave. Mirë, po për gjitha ta prinder që janë duke na shikuar me që jemi në prag të fillimit e vitit të ri shkollor, ku mund t'i gjenë këta libra? Thesarin e ndia se sjellim me shumë knaqësi për fëmijët tonë, gjeneratën më të parë që nisë shkollimin për të vazhduar me nivele tutje. Është një libër i organizum që mund të realizohen aktivitete në bashkëpunim edhe me prindrit. Një pjesë e aktivitete është e dedikuar edhe për ta. Ju dëshirojmë sukses vitën barë shkollor, vitën barë të studimeve tutje të tyre. Libri do të dalë në shqitje nga dita nesërme, do të gjindet në të gjitha librarit në për qytetet e Kosovës. Sot kemi një promovim në orat 12, këtu në shkollën amerikane në Prishtinë, dhe janë të ftuar të gjithë prindrit, fëmijët e kësaj moshe, edukatorët, profesorët e fakultetit, miqë tonë, ata që nga kanë përkrua dhe nga kanë dimu tërkohën familjarë, që në këtë rast po e shfrytëzojmë edhe me i falenderu për mbështetjen edhe përkrajen, sepse ishte rrugë e gjatë për me arë diri këto. Kur jemi tek mbështetja, kush ju ka mbështetur tjetër?
për finalizimin e tyre librave. Ndira? Po, kështu, ne fillimisht në shtëpinë botuese Magjia e Librit, pra kemi bisedu rreth se si do t'i hartojmë, çfarë do të bëjmë. Mbështetës kryesor në këtë rast ka qenë korniza e kurrikulës së re. Faktikisht ajo ne aty jemi bazuar dhe themi se kemi pas mbështetës tjetër, ndoshta mund të gabojmë. Pse? Ndryshimet në korrizën e kurrikulës së re kërkesat janë për mjaft ndryshime. Ne kemi filluar prej pakos për para fillor thesari i dijes. Faktikisht edhe po besoj që kemi vepruar mirë se kemi filluar me pakon e klasës së parë të shkollës së parë, nivelit kurrikulës. Edhe mua më thonë që ne aty jemi mbështet shumë, jemi bazu gjitha ato rezultate që pritën të arrihen, ne jemi mundu që për mes aktiviteteve, veprimtarive të ndryshme ti kemi këtu. Gjithashtu jemi bazu dhe në kurikulin bërthan për klasën parafillore dhe arsimin fillor dhe gjithsesi edhe në standardet e zhvillimit dhe të mësuarit të fëmijërisë së hershme 06. Gjitha këto i kemi paraqit edhe në pako që të dihet se ku jemi mbështet, ne pra bazën kryesore, ku e kemi pas për me i hartu këto libra në mënyrë që fëmijët tonë, mosha e cilja është mjaft e ndihshme, është mosh kur fëmijët zhvillohen shumë në çdo aspekt, pra ta kanë në dorë një material të nxiten për të përfituar një uri të reja dhe për të zhvilluar shkallësitë e tyre. Alona, keni pasur kontakt me qofë me mësimdhënës të shkollave të ndryshme që t'ua propozojnë nxënësve të paketë këto libra? Në fakt, libra ti kemi konsultu pjesë me kolegët, miqton, prindret. Do më thunë, është libra fëmijët që ka qenë i dukshëm të një pjesë e shoqërisë. Prindret mësuesit do t'a kenë në dispozicion, t'a blejnë, t'a vlerësojnë, t'a shikojnë, t'a përdorojnë, janë të lirë të zgjedhin. Në asë një mënyrë nuk mund të jemi imponus në blerjen e saj, po me kalimin e kohës, kjo do t'y në përdore. Mirë, me që po bëjmë promovimin e tyre këtu, basi do t'y interesoj edhe qmimi kësaj pakete? Qmimi paketës është vendosur nga shtëpia botuese, në kushtoj 17 euro. Brenda saj janë 6 librat edhe CD-a, cilat do të shërbejnë për një vit të tërë shkollor. Kur jemi tek CD-a që është punuar nga Drita Rudis, përmban këngë për fëmi? CD-a përmban dikun 30 këngë dhe melodi së bashku, është e punuar në mënyrë shumë profesionale për i profesoreshës Drit, cilën e falenderojmë për bashkëpunimin me grupin Zëllonja gjithashtu. Janë këngë të ndryshme dhe melodi të instrumenteve, të zërave të natyros, këngë të interpretuara në solo, në grup, në dyshe, që i përkasin moshës së fëmijëve dhe që trajtojnë tema të ndryshme të cilat shërbejnë në përfitimin e njohurive të reja shkallësive e tjera. Kërëmi të përfitimin e njohurive, Indira, në fuaj, qka do të mund të përfitojnë fëmijët nga këta libra? Qka do të mësojnë më saksisht? Flasim me rëndë për se cilën. Mirë, kur jemi të shoqëria dhe mjedisi fëmijët këtu, do të njohin më shumë vetë vetën, familjen, shoqërin, dhe mjedisin natyror dhe shoqëror që i rrethan. Pikrish pra do të kenë mundësi që për me këtyre përmbajtjeve, ata pra ta din rolin e se cilit nga këta që i përmenda më heret në shoqërin tonë. Pra fillojmë nga vetë vetja, familja, shokët, shoqët, lagja, komuniteti. Këtu kemi, sa i përket libri shoqërisë për shembull, fëmijët këtu më të natë dikush fëmijët marrin vendime, po marrin duke bazu në moshën e tyre, pra vendime të cilat lidhen me aktivitetet e tyre të përditshme. Nëse shkojmë te matematika, këtu fëmijët pra përmes lojave dhe aktiviteteve të ndryshme, gjithmonë kreative, do të njihen me gjitha konceptet themelore matematike. Mirë po, gjitha do të jenë aktivitetet të ndryshme, ne brenda një faqe libri për shembull kemi trajtu veprimtari të ndryshme, mënyrë që mos të atraktive, kreative, që nxisin kurreshtjen, për shembull në mënyrë që mos krijojnë ndonjë monotoni tek nxënësit. Qëllimi jon ka qenë këtu që fëmijët një të njëjtën kohë të argëtohen,
dhe të nxënë një uri të reja dhe... A keni me i maltretu fëmit me i kishtë atë molla, ti jep dy, ja merë tri, me i qishtë në gjumë? Kështu, sa i përket kësaj, një jemi bazu shumë në situatat jetësore. Fëmit nuk mund mësojnë diqka pa e po. Dhe pa e bo vetë. Qka është e rëndësishme për shumë matematikë, po dhe në fusha tjera ka shumë integrim dërfushor, lidhje në mes të fushave të ndryshme. Pikrish po e theme dhe të matematika, ka shumë situata jetësore, situatat për ditëshmëris, që i pojnë fmit me kuptua qka e thatë ju, i ki tri molla, i shtone dhe dy, janë të ilustruar atë gjitha. Dhe në fakt nuk ka gjërat ciljat nuk më të kuptohen nga fmit. Gjithësëse që prindi duhet jetë aj i cili, ose doanë si edukatori apo prindit duhet tjena ta cilë do të nëzisin. Mirë po, ka edhe disa gjana që fëmija mund t'i kuptoj vetë për mes ilustrimeve, apo mund ma tutje ta përvecoj atë një huri. Shkojmë tek artet, këtu i kemi, në fushën artet i kemi dy lëndë, edukimin figurativ dhe edukimin muzikor, është libër mjafti ilustruar, ku përmban pra edhe, këtu mësohen konceptet bazë të ngjyrave, vijave, hapsirës, gjithashtu vazhdojmë tutje edhe me konceptet e të edukimit muzikor, me këngë të ndryshme e tha dhe valjona. Këtu dhe të japim rëndësi pa ka shumë dhe tingullit, tingujt nga natyra, tingujt kryuar nga instrumentet të ndryshme, ku të gjitha këtu ne i ka punu Drita Arudi, pra i kemi të gjithë tingujt nga natyra. Mirë, më pas e kemi edhe shkencat natyrore, shoqëria dhe mjedisi, jeta dhe puna, a jënë të këti loj për herë të parë botuar në këta libra, për shamu për artët, për shkencat natyrore, që në veçlit fillojnë të marrë në mësimet e para, Valjona? Kurikula Korniza dhe kurikula Bërthon për arsim fillore dhe arsim parafillor përmbojnë 7 fusha të cilat e ndjekin prej shkollës por që jemi klasa e por, klasa parafillore deri në fund të shkollimit të mesëm. Janë 7 fusha të cilat për cilën prej klasës në klasë. Janë, mu i me thonë, librat e por të punuar mbi këto fusha. Shkencat e natyres është fushe veçantë, shëshria dhe mjedisi, që deri tani me kurikulën para prake i kishëm të ndërthurura në një fushë të veçantë, cila që u e njohja vetës dhe botës. Tash janë kanalizu dhe janë organizu përmbajtje këtu në libra tona, të cilat ndimojna rritje në rezultateve që i parashe fusha e caktuar. Mirë, ne përshpesojmë që nuk do të ndalini me kaq dhe që këta libra do të shkojnë e duart e fëmive, të cilë do të shfrytëzojmë përshpesojnë në maksimum. Falënderi shumë që ishit pjesë e programit mëngjesit, nëse keni diçka për fund përshtuar, Indira? Falënderit për dhe për juve, falënderit për ftesë, ndështë ta këshim pak me shtu tek fusha gjuhë dhe komunikime. Diri tash është keq kuptu pak a shumë kjo fusha, po dhe ndështë ta është trajtu pak më ndryshe sa ashtu si është dashtë. Në përgjithësi, sa i përket të saj fushe, pra përmbajtja e cilja është brenda, do t'i nëzit fëmit për të komunikim dhe të shprehurit në gjuhën nëmtare. Përmbajtje që janë aty, do t'i ndihmojnë fëmit të kryoj një strategji për të kuptuaret. Tutje të bëjnë lidhje të situatave, të përmbajtjeve aty me jetën e përditshme dhe krejt në fund ndështë a fëmit do të njohin edhe shkronjen. Pra qëlimi është e tingulli, qëlimi është e përvecimi i sa më shumë fjallive, të folurat, komunikimit, shprehurit, tek ajo liber. Dhe me thonë, edhepse e ka udhëzimet, brenda kështim pas shumë dëshirë që të trajtohet në këtë mënyrë si e kemi mendu pra dhe ne, që tjetë në fokus, zhvillimi shkacive gjuhësore, komunikimit, shqiptimi i drejti tingujve, i sakt, dhe në asë një mënyrë pra mos të fokusohen tek shkronja, po tek tingullit, që në këtë mënyrë pra kjoj liber kishë me arrit mesajnë të li ne kemi dhone, që t'i përgadisim fëmit për klasën e parë, e jo të punojmë si në klasën e parë. Alona? Ju falenderoj për ftesën, fëmive që do t'i përdori në bashkëpunim me edukatorët, mësim dhënësit dhe prindrit ju dëshiraj sukses. I ftoj të gjithë në promovem ata të cilët gjenë kohë sot jenë me ne.
Falendit edhe njëherë që ishit.